Përshëndetje të nderuar teleshikues të ABC News. Tirana nga e martë është bërë mikpritëse e konferencës së mediatorëve dhe ombudsmenëve të vendeve anëtare të organizatës së frankofonisë. Shoqata e cila është themeluar që në vitin 1998, ndërsa Shqipëria është anëtare prej vitit 2000. Për të mos folur më pas për anëtarësinë në vendet e frankofonisë, një solidariteti më shumë se 75 qeverive dhe vendet të ndryshme të botës që përbëjnë 1/3 e anëtarësisë së Kombeve të Bashkuara, në cilën Shqipëria siguron anëtarësinë duke përmbushur angazhimet e saj në vlerat universale dhe parimet e humanizmit dhe jo vetëm të ndarjes së të njëjtës zonë gjuhësore. Avokati i popullit shqiptar, në kuadër të përmbushjes së objektivave të tij kombëtare, por edhe të forcimit të imazhit dhe autoritetit ndërkombëtar, një nisëm e cila ka marrë vlerësimin me A, organizon në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, në suazën e kremtimeve të 100 vjetore të pavarësisë, për herë të parë këtë konferencë në Shqipëri. Është një konferencë, siç e bëra me dije, mbledh ombudsmanët, rolit të cilëve në sfidat e reja që ka, sidomos Europa, në kushtet e krizës, në nevojën e zgjerimit të saj, përballjes me konflikte të ndryshme sociale, bëhet gjithnjë e më e rëndësishëm. Në cilësinë e sekretarit të përgjithshëm të shoqatës së mediatorëve dhe ombudsmenëve të vendeve anëtare të frankofonisë, zoti Dominik Bodis është i ftuar ekskluziv i ABC News. Është nder dhe kënaqësi për mua t'ju kem, zoti Bodis. Merci de votre accueil. Faleminderit për mikpritjen tuaj. Unë gjendem në Shqipëri në një moment kur vendi juaj përgatitet të festojë 100 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Një datë kjo e rëndësishme. Jam gjithashtu në Shqipëri në kuadrin e një mbledhje të frankofonisë, mbledhje e mediatorëve, avokatëve të popullit, ombudsmanëve, mbrojtës të drejtave të njeriut, siç quhen në vende të ndryshme. Avocat du peuple, défenseur des droits, selon les pays, le nom diffère. Mais la mission, la fonction que nous exerçons, c'est la même. C'est-à-dire d'être une voix... Edhe pse emërtimi ndryshon, misioni ynë është i njëjtë. Domethënë, ne jemi një mundësi për çdo qytetar të krijojë të drejtën e tij dhe jemi një autoritet misioni i të cilit është të kujdeset për respektimin e drejtave për çdo person, në veçanti për më të dobtit. Konkretisht këtë javë me rastin e kësaj mbledhje ne do diskutojmë gjithësisht për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve. Ekziston një konvent ndërkombëtar mbi drejtat e fëmijëve dhe kjo do të jetë një nga temat e diskutimeve për të bërë të mundur që këto të drejta të respektohen dhe të garantohen më mirë në çdo vend. Les droits de l'enfant soient mieux respectés, mieux observés, mieux garantis. Unë do doja vetëm pak shkurt një bio tuaj t'ja bëja me dije të publikut shqiptar, sepse institucioni që ju drejtoni me të drejtën konsiderohet një super institucion. Ju jeni, siç është shprehur, mbrojtës i të drejtave, apo në Shqipëri siç njihet avokati i popullit, megjithatë diplomuar për studime politike në Francë, ka qenë gazetar, moderator i njohur, përvjuar më pas me një seri angazhimesh të rëndësishme administrative dhe politike. Kryebashkiati i Toulouse-s, antar i Asamblesë Kombëtare, antar i Parlamentit Evropian, kryetar i Komitetit të Jashtëm, president i Komitetit Editorial të Figaro, president i Këshillit Superior Audiovizual dhe që nga viti 2011 tashmë mbrojtës i të drejtave. Në fakt, drejtoni një super institucion, do të rikthejmë dhe më vonë angazhimet tuaja në Shqipëri në kuadër të sekretarit të përgjithshëm shoqatës, por nga viti 2011 pse u krijuar një super strukturë e tillë? Cili ishte qëllimi? Jeni një ndër njerëzit më të fuqishëm që drejtoni një ndër institucionet më të fuqishme të botës. C'est effectivement une institution nouvelle. Faktikisht është një institucion i ri. Unë jam emëruar në postin e mbrojtësit të drejtave përpara një viti e gjysmë afërsisht, dhe unë jam i pari që e drejtoj këtë institucion. Është një sfidë e rëndësishme për mua, krijimi një institucioni të ri, një institucioni me rol të rëndësishëm, e qenë se funksioni i mbrojtësit të drejtave është parashikuar në Kushtetutën e Republikës së Pestë. Le défenseur des droits est inscrit dans la Constitution de la Cinquième République. Alors, 4 missions. Ne kemi 4 misione. I pari, marrëdhëniet mes qytetarëve dhe administratës në përgjithësi, administrata shtetërore, administrata lokale, shërbimet publike të shpërndarjes, të energjisë elektrike, të ujit, pra një lloj avokati i qytetarëve pranë administratës. De l'électricité, de l'eau. Voilà, donc une sorte d'avocat des citoyens auprès de l'administration. Première mission. Deuxième mission. I dyti, mbrojtja e fëmijëve për të cilën folëm më lart. Misioni i tretë është lufta kundër diskriminimit, domethënë të kujdesemi në mënyrë që asnjë njeri të mos përjashtohet nga drejta për punë, për strehim, për shkaqe që lidhen me diskriminimin. Për shembull, ngjyra e lëkurës, gjinia, ka raste kur një grua ka më vështirësi se një burr që të përparojë në karrierë, pa aftësitë e ndryshme. Fakti se një person është homoseksual dhe në shoqëri ndodh që ato të jenë të diskriminuar për këtë arsye. Parfois rencontre des difficultés dans la vie parce que cette personne est homosexuelle.
et que parfois dans la société il y a de la discrimination contre les personnes. Një person mund të diskriminohet pra për të gjitha sa përmenda dhe roli ynë është të mbrojmë të drejtat e këtyre personave të cilët na drejtohen ne për të ndërhyrë. Qui peuvent se tourner vers nous, faire appel à nous pour que nous intervenions. Misioni 4 është deontologjia e forcave të sigurisë. Domethënë respektimi i deontologjisë nga policia, xhandarmeria, rojet e burgjeve, doganierët, pra të gjithë ata që ushtrojnë një pushtet në emër të funksionit publik, të respektojnë rregullat e etikës dhe të deontologjisë së profesionit. Bref, que ceux qui exercent au nom de la puissance publique une force respectent les règles d'éthique et de déontologie de leur profession. Në përgjithësi, ata I respektojnë këto parime, por kur nuk e bëjnë, pasojat janë nganjëherë shumë të rënda për individët dhe mund të vriten gjatë ndërhyrjeve të policisë që shkojnë keq. Ne ndërhyjm, bëjmë një hetim, pyesim dëshmitarët dhe kur duhen marrëmasën dhe drejtuesët e policisë që kanë vepruar keq, ne kërkojmë qeverisë, Ministrisë së Brendshme të dënojë punonjësit e policisë apo të xhandarmerisë I cili nuk ka zbatuar rregullat e profesionit të tij dhe ka qenë I dhunshëm pa arsye ndaj qytetarëve. De sanctionner le policier ou le gendarme qui n'a pas respecté les règles de son métier et qui a été brutal inutilement envers un citoyen. Me të drejtë cilësova një super institucion atëherë. Kjo që u kuptua mirë edhe në shpjegimin që I bët angazhimeve dhe reformës së ndërmarrë. Mirëpo, një nga sfidat me cilat u ballafaquat nga 2011 kur u krijua kjo superstrukturë, që vendimi I gjykatës europiane të drejtave të njeriut në 19 janar të këtij viti, ku Franca u dënua për mënyrën e trajtimit të fëmijëve të emigrantëve klandestin, që u mbajtën në të njëjtat qendra të mbrojtjes administrative. Si e zgjidhi Franca këtë problem? Dhe mëtej në kushtet e krizës në Europë, problemeve të emigracionit, a mendoni se është krijuar një terren fertil për abuzime dhe konflikte sociale që sfidojnë në fakt gjithnjë më shumë edhe punën tuaj? Dans un centre de rétention administratif. Alors, un centre de rétention administratif, ce n'est pas une prison, mais c'est quand même un endroit d'où on ne peut pas sortir. Janë disa pyetje së bashku. Po fillojmë nga fëmijët. Është e vërtetë se Franca, ashtu siç thatë edhe ju, është dënuar nga gjykata e drejtave të njerëzit sepse ka vendosur një familje me fëmijë të vegjël në një qendër administrative izolimi. Një qendër e tillë nuk është një burg, por megjithatë është një vend nga ku njerëzit nuk mund të dalin dhe ku vendosen në pritje të marrjes së avionit për t'u larguar drejt vendeve të tyre ose drejt vendeve të BE-s, nga kanë hyrë në Bashkimin Evropian. Quand il y avait une famille, c'était de placer les parents et les enfants en disant on ne va pas séparer les enfants des parents et donc ils mettaient les enfants derrière des grilles, derrière des barreaux et dans un lieu qui n'est pas fait pour les enfants. Pra fakti që aty të vendosen persona të rritur nuk përbën ndonjë vështirësi, por nuk mund vendosen fëmijë. Ishte bërë një zakon I administratës franceze që kur kishte të bënte me një familje, t'i vendoste bashkë prindrit dhe fëmijët për të mos I ndarë. Pra edhe fëmijët vendoseshin në atë vend të izoluar që nuk është bërë për fëmijët. Pra u dha një dënim nga gjykata e drejtave të njerëzit. Pastaj në bazë të këtij vendimi, sa herë që një apo disa fëmijë gjendeshin në një qendër administrative izolimi, me njerë unë apo bashkëpunëtorët e mi shkonim në vend për të konstatuar nëse vërtet kishte fëmijë. Dans l'heure, nous informions le ministre de l'Intérieur de cette situation et nous formulions une demande expresse de relâcher. Në përgjithësi ne njoftohemi nga shoqatat e ndryshme. Nëse kishte fëmijë, ne informonim menjëherë ministrin e Brendshëm mbi situatën dhe hartonim një kërkesë të posaçme për largimin e familjeve. Në të gjitha rastet qeveria vendoste të largonte familjen, e cila largohej me avion pas 2 apo më shumë ditësh. Por në pritje të nisjes ajo strehoi në banesën e saj. Nëse kishte një të tillë ose në një hotel pranë aeroportit deri në largimin me avion. Pra fëmijët nuk qëndronin më pas hekurave sikur të ishin në burg. Que le ministre de l'Intérieur décide. Në korrik të këtij viti bëra më në fund të mundur që ministri I Brendshëm të vendoste se asnjë fëmijë nuk do të vendosej pas kësaj date në një qendër administrative izolimi. Ministri I dërgoi një qarkore të gjithë prefektëve, të cilët përfaqësojnë shtetin pranë çdo departamenti. Aty shkruaj se nëse një familje duhet të niset drejt vendit origjinës, fëmijët nuk vendosen në një qendër administrative izolimi. Pra u deshun shumë muaj përpjekje përballë qeverisë në lidhje me këtë çështje, por pas 6 muajsh ne ja arritëm qëllimin. Au bout de 6 mois, nous avons obtenu gain de cause. Alors sur l'autre aspect de votre question, për sa I përket aspektit tjetër të pyetjes suaj, natyrisht që në një periudhë krize dhe vështirësish dalin në pa disa faktorë njëherësh. Ka valë emigrimi më të fuqishme, në veçanti pas ngjarjeve që përjetuan vendet në jug të Mesdheut, pranvera arabe, luftat civile në Siri, dhuna e vazhdueshme në Irak dhe Afganistan. Et puis
puis, bon, une situation terrible comme celle, le printemps arabe, la guerre civile en Syrie. Bon, et puis toujours... Shumë njerëz largohen për të shpëtuar luftës, por edhe mjerimit dhe vështirësive. Pra kemi një presion të fortë emigrantësh. Secili nga vendet e Bashkimit Evropian u përball me të njëjtat vështirësi. Njëkohësisht u rrit papunësia në Francë dhe në vendet e tjera të BE-s, dhe shpesh në situatë krize si kjo konstatohet një rritje e diskriminimit. Au même moment, il y a une augmentation du chômage en France, comme dans les autres pays de l'Union européenne. Et bien souvent, dans des situations de crise comme celle-là, on voit davantage de discrimination. Individët që kanë probleme me administratën bëhen akoma edhe më kërkues. Do më thënë se sot njerëzit na kërkojnë të ndërhyjmë edhe për shuma si 5 apo 10 euro që kanë humbur nga ndonjë gabim i administratës publike. Kjo sepse njerëzit gjenden në vështirësi financiare. Pra të gjitha këto tema, diskriminimi, vështirësitë ekonomike dhe financiare të familjeve, papunësia dhe pasojat e saj, emigrimi, na krijon një periudhë të vështirë dhe në një periudhë të tillë është e domosdoshme të kemi një institucion që mbron qytetarin përballë gabimeve të administratës, përballë diskriminimit të më të dobtëve, përballë forcave policore, të cilat në përgjithësi e bëjnë shumë mirë punën e tyre, por nganjëherë ndeshen me mangësi në respektimin e rregullave të etikës dhe deontologjisë me pasoja të rënda. Indispensable d'avoir une institution qui prenne la défense du citoyen face à l'administration quand elle se trompe, face à ceux qui discriminent les plus faibles, face aux forces de sécurité qui en général font très bien leur travail. Mais... Në një periudhë krize është e lehtë të kuptohet se fëmijët, pjesa më e pambrojtur e shoqërisë, gjenden shpesh në situata kritike. Ka shumë fëmijë në Evropë dhe në Francë që jetojnë në pragun e varfërisë. Pra ata vuajnë pasojat e krizës sepse janë në një moshë shumë delikate. Pra ka shumë punë për të bërë për gjitha këto çështje për një institucion si yni. Souvent dans des situations critiques. Il y a beaucoup d'enfants en Europe, en France, qui sont en dessous du seuil de pauvreté. Ils vivent la crise eux aussi, et à un moment de la vie où on est plus fragile et plus vulnérable. Donc voilà, sur tous ces sujets, il y a beaucoup de travail pour une institution comme la nôtre. Avokati i popullit shqiptar, vizitën e parë zyrtare pas zgjedhjes së tij ka bërë në Francë. Madje unë lexova në faqen online të institucionit tuaj, kishit bërë një lajmërim në të cilit shpreheshit që në këtë takim e rëndësishme është të jepet mbështetje avokatit shqiptar të popullit për të krijuar një imazh dhe autoritet më të rëndësishëm, jo vetëm kombëtar, por edhe ndërkombëtar. Si e keni këtë nivel bashkëpunimi? Si po arrini të realizoni këtë përmirësim të imazhit apo forcim të autoritetit avokatit popullit në Shqipëri dhe në arenën ndërkombëtare, dhe cilat janë fushat më emergjente ku mendoni të jepni mbështetje avokatit popullit shqiptar? Alors, effectivement, j'ai reçu à Paris monsieur Totozani il y a quelques mois, juste après sa... Ashtu është, unë kam pritur në Paris zotin Totozani para disa muajsh me njëherë pas emërimit të tij. Ai më foli rreth institucionit të tij, rreth projektit që kishte në lidhje me qytetarët shqiptar. Unë i fola në lidhje me misionin ton. Ne vendosën të kishim shkëmbime, gjë që lehtësohet nga frankofonia. Kjo është e nevojshme gjithashtu për dikë, duke pasur parasysh faktin se Shqipëria është e angazhuar në procesin e paraqitjes së kandidaturës për aderim në Bashkimin Evropian. Est engagé dans un processus de candidature pour l'adhésion à l'Union européenne. Ndër 12 pikat e agjendës së përcaktuar nga BE-ja për kandidaturën e Shqipërisë, njëra i kushtohet rëndësisë që ka institucioni i avokatit të popullit, nevojës që pushteti publik, pushteti ekzekutiv të ndjekë dhe të jetë i vëmendshëm ndaj rekomandimeve të avokatit të popullit. Pra në kuadrin e të gjithë këtyre proceseve, si ai i frankofonisë, ashtu edhe ai i hyrjes në Bashkimin Evropian, zoti Totozani dhe unë kemi shumë për të bërë së bashku. Donc voilà, dans tout ce processus, à la fois francophonie et entrée dans l'Union européenne, Monsieur Totozani et moi, nous avons beaucoup de choses. Ai propozoi që në takimin tonë të parë të organizojnë në Tiranë këtë mbledhje e cila po zhvillohet sot. Aty marrin pjesë mediatorët dhe ombudsmanët e gjitha vendeve frankofone, më shumë se 30 pjesëmarrës që kanë ardhur për disa ditë në Tiranë për të punuar mbi çështjen e fëmijëve. Kjo është tema e konferencës, por ne do të bëjmë edhe një bilanc mbi aktivitetet tona. Pastaj edhe të mbështesim njëri tjetrin sepse misioni ynë nuk është i lehtë për shkaqet që përmenda më lart, kriza, papunësia, vështirësitë ekonomike dhe sociale, si dhe në përgjithësi sepse misioni ynë është një mision i cili konsiston shpesh në mbrojtjen e interesit të individit përballë pushtetit publik, dhe shpesh këtij fundit nuk i pëlqen të thuhet se ka bërë një gabim, se duhet marrë masa për të rregulluar një padrejtësi. Je rappelais tout à l'heure la crise, le chômage, les difficultés économiques et sociales.
Et puis elles ne sont pas faciles. Pra duhet guxim dhe vendosmëri për të përmbushur një mision si ai avokatit të popullit apo mbrojtësit të drejtave. Për këtë arsye ne kemi nevojë për të mbështetur dhe inkurajuar njëri tjetrin. Défenseurs des droits. C'est pour ça que nous avons besoin les uns des autres pour nous appuyer et nous encourager mutuellement. Si e shihni ju edhe angazhimin e Shqipërisë pak më gjerë, siç u shprehet, jo vetëm në kuadër të shoqatës, ombudsmenëve dhe mediatorëve të vendeve të organizatës së frankofonisë, por edhe në kuadër të kësaj organizate që përmbledh në vetvete solidaritetin e më shumë se 75 vendeve dhe qeverive. Si e shihni Shqipërinë në përmbushjen e angazhimeve të saj? L'Albanie est un pays très important dans cette région du sud de l'Europe parce qu'elle est un élément de Shqipëria është një vend shumë i rëndësishëm në këtë rajon jugor të Evropës sepse ajo është një element stabiliteti dhe ekuilibri. Kështu e shoh unë, megjithëse kam pak njohuri nga Shqipëria dhe se kjo është vizita ime e parë. Por ajo që më bën shumë përshtypje është fakti se në krahasim me problemet e shumta që ka aktualisht në lindjen e mesme dhe në Evropë, në lidhje me besimet fetare për shembull, unë konstatoj se këtu në Shqipëri ka shumë qetësi, shumë pjekuri dhe se nuk ekzistojnë ato marrëdhënie nganjëherë tepër të vështira mes komuniteteve të ndryshme fetare të njëjtit vend. Entre les différentes communautés religieuses d'un même pays. Donc je vois l'Albanie comme un facteur de stabilité. Pra e shoh Shqipërinë si një faktor stabiliteti. Shqipëria ka marrëdhënie të mira me fqinjet e saj dhe po ecën në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Gjithashtu Shqipëria po ndërton demokracinë e saj, një demokraci e re. Këtë vit do të festoni 100 vjetorin e pavarësisë, ndërsa demokracia juaj ka një histori vetëm 20 vjeçare. Demokracia ndërtohet ngadalë në kundërshtim me një diktaturë e cila vendoset sot me nesër, brutalisht. Et une démocratie, ça se construit, ça prend du temps. À la différence d'une dictature. Une dictature, ça s'établit du jour au lendemain, brutalement. Demokracia ndërtohet ngadalë dhe me durim. Ajo nuk krijohet me shkop magjik, por duhet kohë dhe vullnet. Duhet që një shoqëri t'i bëjë të saj atë pak nga pak disa vlera dhe parime dhe kjo s'bëhet sot me nesër. E kam shumë mirë parasysh rrugën e bërë nga shqiptarët këto 20 vite. Un certain nombre de principes et de valeurs. Et ça ne se fait pas du jour au lendemain. Dihet se cilat janë etapat e reja të cilat janë vendosur nga autoritetet shqiptare dhe ato të Bashkimit Evropian. Është e mrekullueshme të shohësh një vend që ka një projekt kolektiv të gjithë popullit. Pastaj është edhe politika, shumica, opozita, idetë e njërës apo tjetrës palë. Por fakti që i gjithë vendi është angazhuar në të njëjtin drejtim, ecjen drejt Bashkimit Evropian. Alors après il y a le débat politique, la majorité, l'opposition. Unë mendoj se është një goxha projekt. Nëse unë do të mund të ndihmoj homologun tim shqiptar, zotin Todozani, në këto projekte, natyrisht që do ta bëj. C'est un beau projet. Et si je peux aider mon homologue albanais, monsieur Totozani, dans cette démarche, évidemment je le ferai. Ju sotët në vëmendje edhe 12 rekomandimet që janë një udhërrëfyes shumë e mirë në këtë kuadër në përmbushjen e aspiratës së shqiptarëve për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Madame Moreau, ambasadorja franceze, e cila më ndihmoi edhe për realizimin e kësaj interviste, e ka shprehur qartësisht angazhimin e Francës që në bashkëpunim me faktorin politik dhe shoqërinë civile të bëjë përmbushje në kohë të rekomandimeve që të realizohet kjo aspiratë e shqiptarëve. Ju mendoni që Franca është e bindur për këto arritje të Shqipërisë, dhe në fakt të rajonit ballkanik, për të qenë shumë afër pjesë e këtij unioni? J'en suis convaincu. Pour ma part, je suis très ardemment européen. Jam i bindur. Nga ana ime unë jam një evropianist i bindur. Si qytetar, unë kam besuar gjithmonë tek Evropa. Kam punuar në shërbim të Evropës duke qenë 3 herë antar i Parlamentit Evropian. Në vitet 90, kur pam vendet e Evropës qendrore dhe lindore, vendet e Ballkanit të çliroheshin nga sistemet totalitare komuniste, ky ishte një shans i rrallë dhe historik për Evropën dhe për këto vende që të bashkoheshin më në fund dhe të ndërtohej një Europë ekonomike, sociale dhe politike që të mbulonte të gjithë kontinentin. Pra është një aventurë mrekullueshme. C'était une chance historique pour l'Europe et pour ces pays que de pouvoir se rejoindre et enfin de construire une Europe économique, social, politique. Unë kam qenë në Parlamentin Evropian, ku kam ndjekur dhe mbështetur gjithë procesin e Shqipërisë dhe të vendeve tjera të Ballkanit drejt hyrjes në Bashkimin Evropian. Sepse një Evropë pa vendet e Ballkanit, pra pa jugun e saj, është një Evropë e çal, e mangët. Nëse mund të diskutohet gjatë për sa i përket Turqisë, nëse duhet apo jo të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, pyetje që ka ndezur një debat të fortë në shumë vende të BE-s për shkak se Turqia është një vend shumë i madh, sepse gjeografikisht shtrihet deri në Azi, me kufi të përbashkët me Irakun dhe Iranin. C'est une Europe qui est incomplète.
Autant on peut parler à perte de vue sur la question de la Turquie. La Turquie doit-elle ou pas entrer dans l'Union européenne? Po rasti Turqisë është i ndryshëm me atë të Ballkanit, i cili është pothuajse zemra gjeografike e Europës, sepse ka vende që janë të hapur si ndaj dikimit mesdhetar të Evropës së Jugut, por që janë gjithashtu të rrënjosur në Evropën qendrore dhe lindore. Donc la question de la Turquie, c'est autre chose. Mais les Balkans, évidemment, c'est l'Europe. Pra është një zonë shumë e rëndësishme e Evropës. Gjatë viteve të gjata të luftës ishte e pamundur të fillojë ky proces. Luftrat në Kroaci, në Bosnjë, në Kosovë. Au Kosovo. Mais voilà, maintenant, cette tragédie... Tani, këto tragjedi kanë përfunduar, e kemi hedhur pas krave dhe para kemi vënë perspektivën e aderimit në Bashkimin Evropian. Çdo gjë që do të mund të bëjë pranë homologëve të mi të vendeve të ndryshme, siç është Maqedonia, ku kemi një bashkëpunim të mirë me ombudsmanin e saj, për të shpejtuar dhe ndihmuar realizimin e këtij takimi mes Shqipërisë, vendeve të Ballkanit dhe Bashkimit Evropian, do të kontribuojë me entuziazëm. Ce rendez-vous entre l'Albanie, les autres pays, les autres États des Balkans et l'Union européenne, j'y contribuerai avec enthousiasme. Pra Europa është e gatshme të zgjerohet, nuk është vetëm çështje e Ballkanit, e përmbushjes së rekomandimeve. Oui, je crois que les Européens sont prêts à accueillir d'autres États membres dès lors qu'ils appartiennent pleinement à l'Europe géographique. Po, unë besoj se evropianët janë të gatshëm të pranojnë vende të tjera anëtare kur ata i përkasin gjeografikisht Evropës. Por kur bëhet fjalë për aderimin e vendeve jashtë kontinentit evropian, kjo gjë shkakton debat dhe nuk janë dakord. Des pays de la région des Balkans. Përsa i përket hyrjes në Bashkimin Evropian të vendeve të Ballkanit, ka një konsensus të përgjithshëm sepse secili e kupton se Evropa do të forcohej dhe do të fitonte nga aderimi plot i vendeve të Ballkanit. Unë besoj gjithashtu se kjo përbën një perspektivë dhe një projekt shumë të bukur. Është e rëndësishme për një vend të ketë një projekt për të ardhmen. C'est important pour un pays d'avoir un projet d'avenir. Më vjen mirë kur e dëgjoj nga ju për shkak të eruditizmit tuaj, angazhimeve të shumta që keni në lëme të ndryshme, në fusha të ndryshme, gjë e cila më ndihmoi të ndërtoja edhe këtë intervistë. Unë do doja të shfrytëzoja pak dhe angazhimin tuaj si njeri media, si keni drejtuar edhe komitetin editorial të Figaro, keni qenë gazetar. Në Francë sot, ashtu sikurse edhe në gjithë Europën, është një debat shumë i rëndësishëm lidhur me raportin e lirisë, profesionalizmit medias përballë deontologjisë profesionale. Si e shihni Francën në këtë kuadër, duke njohur dhe sfidat e shekullit të ri? Alors effectivement, le monde des médias, je le connais. Unë e njoh botën e mediave në disa këndvështrime. Unë kam qenë gazetar në televizion, si edhe ju. Kam drejtuar Këshillin e Lartë Audiovizual, i cili shpërndan frekuencat për radio dhe televizionet, dhe që mbikëqyr për mbajtjen e emisioneve që televizionit mos ketë, për shembull programe jo të përshtatshme për fëmijët e tjera si këto. Donc la question que vous posez, c'est une question qui s'applique aux médias et qui s'applique d'ailleurs à tout dans une société. Por pyetja që më bëni ka lidhje si me mediat, ashtu edhe me të gjithë shoqërinë. Liria dhe përgjegjësia, cili duhet jetë raporti? Sa më e madhe është liria, aq më e madhe është përgjegjësia. Ne jetojmë në vende ku shtypi është i lirë, prandaj duhet kujdesemi që kjo liri të jetë reale, efektive dhe garantuar. Effective, garantie. Mais il est vrai que la liberté de la presse s'accompagne de responsabilité de la part des journalistes. Por liria e shtypit shoqërohet me përgjegjësi nga ana e vetë gazetarëve. Unë mendoj se i përket vetë këtij mjedisi profesional, vetë gazetarëve të përcaktojnë rregullat, deontologjinë, etikën e tyre. Natyrisht që nuk duhet të jetë një pushtet tjetër që të kufizojë lirinë e gazetarëve. Duhet që gazetarët të organizojnë vetë disiplinën e profesionit të tyre, rregullat që duhen ndjekur në mënyrë që ky profesion të ruajë kredibilitetin tek qytetarët, që televizioni të jetë një profesion i nderuar. Është e vërtetë se nëse gazetaria devijon nga synimi i saj, mund të transformohet në një mjet presioni apo shantazhi. Gazetari mund të bëhet aleat me krimin e organizuar. La profession journaliste, si elle est détournée de ses fins, peut devenir un moyen de pression, un moyen de chantage. Le journalisme peut devenir l'allié du crime organisé. Donc il y a des Et les problèmes financiers. Comment? Les problèmes financiers? Alors, la question financière. Përsa i përket çështjes financiare, ka disa mënyra për të financuar mediat, shtypin, radio dhe televizionet, ose nga shteti me taksat e paguara nga qytetarët, pra shteti kontrollon mediat,
Dhe problemi është se si të arrihet të ruhet pavarësia në mënyrë që një televizion publik të mos jetë një televizion qeveritar, por një media publike që të përkas të gjithëve dhe jo vetëm atyre që qeverisin në një moment të caktuar apo të tjerëve pas tyre. Pra të ruaj një farë panësie. Qui appartient à tous, pas simplement à ceux qui gouvernent à un moment donné, et puis aux autres après. Donc avoir une certaine neutralité et impartialité de la télévision publique par rapport à l'actualité. Pastaj ka edhe mënyra të tjera financimit të mediave, siç mund të jetë publiciteti, abonime në kanalet me pagesë. Pra, duhet arritur një ekuilibër ekonomik. Duhet të sigurohet një numër mjaftueshëm lexuesish, dëgjuesish apo shikuesish që të sigurohen publicitetet e nevojshme. Il faut avoir suffisamment de téléspectateurs, d'auditeurs ou de lecteurs. Pra ka dy mënyra financimi, ose nga shteti, ose nga publiciteti. Në të dyja rastet duhen vendosur masa që garantojnë pavarësinë e gazetarëve. Nuk duhet që një televizion publik të jetë në urdhrat e qeverisë dhe nuk duhet që mediat private të jenë në urdhrat e atyre që i japin publicitetet. Garantir l'indépendance des journalistes. Il ne faut pas que la télévision publique soit aux ordres du gouvernement et il ne faut pas non plus que les médias privés soient aux ordres des annonceurs publicitaires. Et que ceux qui font de la publicité, les firmes, les entreprises... Sidoqoftë, edhe ndërmarrjet nuk duhet të diktojnë përmbajtjen e artikujve të botuar në gazetë ose të emisioneve televiziv. Pavarësia është thelbësore për punën e gazetarit dhe për këtë duhet të kujdesen vetë gazetarët. Sa më shumë rregulla strikte që të vendosen në lidhje me përgjegjësinë, sa më shumë të zbatohen rregullat profesionale, etike dhe deontologjike, aq më shumë do të mund të respektojnë pavarësinë e tyre. Établir leur responsabilité. Plus il y aura des règles éthiques, professionnelles, déontologiques respectées par les journalistes, mieux ils pourront faire respecter leur indépendance. Në fakt ishte një leksion I mirë gazetarie që u dha nga njeriu I cili e ka nisur karrierën e tij pikërisht me këtë profesion të rëndësishëm për ta finalizuar me drejtimin e një super institucioni siç është mbrojtësit e drejtave në Francë. Ishte kënaqësi t'ju kisha zoti Bodis, duke njohur dhe vlerën e jashtëzakonshme që merr media në këtë rast, edhe në ndërlidhjen e fortë midis interesave të qytetarëve dhe administratës publike, ku në mes qëndron pikërisht ombudsmani. Ishte kënaqësi, ju urojmë punë bardhë dhe rikthim të shpejtë në Shqipëri. Merci de votre invitation. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që më dhat mundësinë të prezantoj institucionin që drejtoj dhe të shpjegoj se si punojmë dorë më dorë avokati I popullit, zoti Totozani dhe mbrojtësi të drejtave. Le défenseur des droits en France, nous travaillons main dans la main. Merci beaucoup. Merci. Nderuar teleshikues, isha me mbrojtësin e të drejtave të Francës, zotin Dominique Bodis, në këtë intervistë në kuadër të konferencës mediatorëve dhe ombudsmanëve të vendeve anëtare të frankofonisë. Do doja të falenderoja ambasadoren zonjën Moro, e cila mundsoi jo vetëm nëpërmjet angazhimit të saj, por edhe vendosjes në ambientet e ambasadës për të realizuar këtë intervistë. Shikim të këndshëm TV News, bashkë mirupafshim.